ndërkohë se si ka ndodhur ngjarja, po ka versione të ndryshme kur vet nëna njërit prej të plagosurve ka folur për mediat serbe, ku të regon se i dyshuari si pasoj gjithmonë nuk ka shtën në drejtim të individeve, por në drejtim të tokës. Ndërkohë ne kemi pasur rastin që ndodhim gjatë gjithë ditës me ekipin e televizionit tonë në Shtërp, ku kemi biseduar me qytetarë shqiptarë aty dhe ne kanë treguar se si vijnë zakonshëm festa e krishtlindjeve ortodokse nga serbët që ka rastisur të jetë edhe dita e premte. Sipas tyre në situata të njëjta janë gjendur edhe vetë, ku ka pasur raste se ata për festën e krishtlindjeve dalin në rrugë me veshje lëkura, brenjë në kokë, mjetet të mbreta dhe u ndalin në veturave rrugën për t'i kërkuar le të themi ndonjë dhuratë që në këtë rast sipas tyre i dyshuari nuk ka mundur ta di dhe ka vepruar në atë formë le të themi për t'i fiksuar për ta kaluar atë rrugë. Por prokuroria Andola, vetëm pak. Ka ndonjë informacion se si ka ndodhur ky konflikt, çfarë ka provokuar këtë konflikt mes punojësit të policisë dhe detyrimve? Në fakt nuk është punonjës policisë, është pjestari forcave të sigurisë të ushtrisë, më falë. E qartë, në fakt, si pas avokatit të të mbrojtërit, pasi që prokuroria e dje ka dalë me një kërkesë për masën e sigurisë për burgem prej 30 ditësh, ndërko që sot njëti ka dalë para gjykatës me që rast pas deklaratës, pas, le themi, pas seancës, avokati ka dalë me një deklaratë ku tregon se cilat kam qenë përgjigjet e ti para trupit gjykues, ku e shpjegon ngjarjen se atë veprime ka bërë për vetëm mbrojtje dhe asese, si pas deklaratave të ti, nuk ka shtënë në drejtim të të plagosërve. A i thotë se ka qenë duke marë rrugën në drejtim të Brezovicës, ku pa pritë masë një grumë bëjnë njerëzësh, e kanë ndalur me vetur dhe kanë qenë mirë të mbrata, kanë filmuar dhe ofenduar dhe i njëti në mënyrë që t'i largoj ka shtënë disa herë në ajer, por me që e njëta nuk është arritur të bëhet, a i ka gjuajtur edhe në drejtim të tokës. Dhe si që pretendon avokati i tashmë të dyshuarit, kjo ka ndodhur. Pra është, pra, nuk është se ka pasur të ajrit dhe tokës. E kuptoj, jo, nuk ka gjithmonë, nuk ka pasur ndonjë konfrontim verbal. Nuk ka pasur konflikt të drejtë për drejtë mes këtij personi dhe dy të mitur, dy të rinjve. Gjithmonë sipas deklaratave të mbrojtërit të dyshuarit, jo, megjithatë prokuroria e akuzon atë le të themi me dy vepra penale, me shkaktim rrezikut përgjithshëm dhe tentativë në vrasje. Po ne vrasim gjithmonë për deklaratat që kemi arritur të marrim në tren.